Është e parë që vjen këtu në kishën e Laçit? Jo, ka disa herë që vi. Për çfarë lutesh ti? Për familjen, të kemi shëndet. Për shëndetën familjen, fëmijë, me na prish zoti marr, me na hiq zoti djallin prej Shqipërisë të krejt. E për ton, për popullin shqiptar, si ti je më mirë, më ken më begati, më jetes të mirë. Besoni te kisha e Laçit? Besojmë te kisha e Laçit, besojmë te Zoti, edhe mos na lëshoj Zoti dorët. Në cilin vend vini? Nga Lezhë, nga Bregu Matës. I sa ti vitosh që vini në kishën e Laçit? Vit për vit. I ndiqni çdo të martë, pra në çdo të martë jeni këtu në kishë apo? Po çdo të martë shkojmë. Po shkojmë edhe në për kisha të tjera në shërgo. Për çfarë luteni ju? Për të madhin Zot që na ka fal, dhe për mirësinë familje. Besoni te kisha e Laçit? Besojmë, si s'besojmë. Ju ka ndodhur ndonjë mrekulli në familjen tuaj? Jo, drejtësisht jo. Për çfarë po luteni sot? Lutem për çdo hallë nevojë të mia, familjes seme, gjithë njerëzimit. Paqe, mirësi në Ukrainë, Palestinë, Rusi, gjitha. Paqe, mirësi gjitha familjet tuaja. Besoni te kisha e Laçit? Po besojmë, pra ta kemi ardhur. Vini çdo të martë? Po, martë të shtunë diellë, sa herë të kena mundësi. Keni çfarë mrekullie ju ka ndodhur në familjen tuaj? Ma ka ndodhur mrekullie se kam pa vajzën 12 pa fëmijë, ka djalin, kërtër jetë djalin tjetër. Kam pa 98 pa fëmijë, ka djalin. Kam pa 95 pa fëmijë, disa ku, ka vajzën. Pa të ka ardhur në kishën e Laçit, të shbërë me fëmijë? Po.